Shakoja. Erdi ku ajon. Kjo është. Ku e qeveris re. Qa do më popullë? As re, as ftohtë. Zoqë që do t'im vërtau. Nuk më vërsh qa do. Po qovim, po bon, po kanë ankesa dhe për këto së di. Le të bëjmë protesta o burë. Qofshin këto që janë. Le të bëjmë protesta, s'është problem. Rendi është gati, bëj rrethimin e vendit që të mos kenë të lashe mes njëri tjetrit. Vendoset shërbimi sekret në monitorim dhe në kontrol të gjithës me kamera, aparata fotografik. Ata janë sekret, së të regohen që janë sekret. Janë vendosë, po, ndërko. Ata që janë sekret do vazhdojnë punën sekrete. Absolutisht. Që të mos kuptohet nga populli se qa kemi në plan. Atyre do i duket si ku ne do i bëjmë në gjithë, ne vetëm do t'i monitorojmë, asim shumë. Që më bëjmë? Pe pak duket ti me i monitoru? Gjitha e punë, burë. Ta shi mjest, sa habi sytë, me mqesë do t'i kërëministë t'i ndru baterit. Bu shi do t'e shku? Efi. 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 Efi.